Ebbe no, non ci ha Rolls Farietta Rocket. Tal mantame con po' a me per gli orchid. E con po' ci come un ri come bollet. E con po' ci come hec, dos come poslet. E con po' ci come un mua prudi con i cini minies. Tal per cin come un doste, nizet me un bocchetch. Un e du zotin bo ma shum cum net me drec. Cum bo sene zeza, mo si cum bo me cep. Ui me conire mai miri ce mun me pos në rreth. Nesh me bo me mqy da mori s'ka, ma bet. Qum pak jem kon happy, ma shum njet jem kon mad. Dhe ti hen, sa mo shkirti jem, crystal meth. Ajo mës t'i shkon ka zeno isha multimilioner. Sa bugjeti qeveris, i kum shtion e në rulet. Si budal, si trend, tu nejt për mi aparat. Oh my god, 500.000, i kum hup për një nat. Amo stili nuk e ndroj, qërma trupin kej dukat. Jem kryu me kon wild, nuk muj me jetu rahat. Ku kare mor tu, dhe ti things për zonat. Pussy so sweet, veç aso i thëm pajt. Shumë pali dhe nuk për rrjet që ja tomrën. Thërë shoqën edhe let ta merë shoqën. Boy me nej, fuck the world, we go insane. Fuck the system, me and my gang. Me bo me ron depresion, së nëm zeras me bagger. Qato 24 orë, kare në te, you understand. Gjdo 20 minuta, po du t'me që ka një dzen. Hera nej, her knej, nuk e di nata kum zen. Jo, jetë të shregullune, jo normale, as një regull. Une nuk drejtona, adhe nëse më shon pegull. Nimi probleme nuk livriti as vetull. Because the balls, it's mas miri kuro mjegull. My money, my life, my name, my gun. Qi nanën gan qën, pet nanës tën. Halo qaj qimi nanës që vesh për veti jeton. Let të dhe rën, nuk dryshoj për kërkan. It's getting ya. Brrrr.